İşte hep adreydi. Rebe sabir. Do të mbani në vëzhgim të repte nga afër çdo lëvizje në shtëpinë e tij. Ky shoh ku ka ardhur të marrë fjetë. Ditë mirë. Poezia nuk është profesion? Ajo nuk t'je bukë. Sa duket babi nuk i ka punët aq mirë. Më përpoj që aty pyjën se po. Ata nuk përqyqer. Veprone. 30 vjetë që të ndjekë pas, më dorë. Kemi lidhur dhe zgjidhur shumë qështje bashkë. Sono qua per raccontare la storia del mio paese. Ed anche la mia storia.